para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Noizi dhe Mozi kanë bashkuar forcat për herë të parë në një projekt që publikua ditën e djeshme. Para publikimit të Bonjour Madame, dysha realizuan një live ku folin më shumë për prapa skenat e videoklipit, si dhe i bën pyetje njëri tjetrit. Ishte Mozi ga i që bërë një pyetje që ishte komplet jashteme, por arriti të marrë përgjigje. Sa vjeç ishte kur humbën virgjërin? Ishte pyetja dhe Noizi duke qeshur u përgjigj pa nguruar. Isha 14 vjeçar, tha ai, por natyrisht nuk dha shumë detaje. Më pas reperët zbuluan se në xhirime kishin pirë shumë alkool dhe kishte pjesë që me vështirësi kishin realizuar, pasi ishin tapë.